nga kuzhina e Nerit. Sot kam vendos me përgadit për ditë vikendi llokuma shumë të shpejt edhe qishëm për mëngjes. Për bërse që na nevojiten për brumin janë, këtu kam 500 gram mil, 2 vez, një luk gjelës jo plot me krip, edhe 500 gram jogurt ose kos. Spari e morim kosin edhe e hedhim në enë. Gram ose kos që nëzojna vet. Mande e hedhim kripen, hedhim 2 vez, tash e morim se harrova edhe sodën bikarbone. Sodën bikarbone, një lug të gjelës, jo plot pra me sodën bikarbone, sepse harrova në fillim e cek, edhe i përzina kosin, vezet, sodën bikarbone me tel të dorës. Mandej shtuan millin. Mbas e kemi përzi mirë vezët, kosin edhe sodën bikarbone plus kripen, tash të shkuem duke e shtu edhe millin. Tash të shtojna millin. Përzina me lumë, mandej përzina me dorë në gjeshim. Morëm tash edhe pak mill për dros. Tash të morëm millin, e qesim pak në dros, edhe brumin e qesim pra mbi dros. E ndjeshim si kurse bukën. E kemi ndjesh brumin. Tash e morim të lusën edhe e të hëllojna sa drasa. Brumin nuk duhet edhe krejt me të hullu shumë, sepse dalin jo shumë të frym llokumat. Qaq, si për shifni tash në video, heq ma tepër. Indojna llokumat, prejna.
formën mundeni mja dhonë pra si të dëshirani jo. Edhe tash e morim tigonin e hedhim vajin gjysë litër deri në 700 ml vaj me unxi është nxehur tash I qesim llokumat I pjekt vaj një nga një Jo të lojna me njëherë në anën tjetër. Basi është nxehur vaji, shumë shpejt pjekën. Në shumë herë pritojna me dalë me ble bukë. Për atë arsye përgatitim shpejt llokuma për mëngjes, sidomos në vikend. Në anën tjetër e morim një enë, ku kemi qitë edhe palom të kuzhinës që ta pinë vajnë edhe pse nuk morin në vajtë shumë hedhim mbi palom mandej vajnë që të pranë e përdori derin 2-3 here kur pjeku edhe llokuma ose petla vetëm e lëmë uftofë edhe shtin një shishe Jo vetëm një herë me përdorë, më ndej me gjujtë. I hidhëm edhe llokuma tjerë në vaj. I rotullojna edhe llokumat e fundit edhe llokumat janë gati, bohen shumë të butë Shishëm, për një mëngjes të shpejt, po ashtu edhe mëngjes I shishëm, ja vlen t'i provoni, tashti e qelim një në mes edhe shihni si duket nga brenda. Llokumat janë pjekur. Duken kështu nga brenda. Juve ju përshëndes për zemërsisht, nga kuzhina Nerit ju them, deri në recetën e radhës, miru pofshim!